para një vjet, ditën e sotme, domethënë para një vjet, u paraqit faktikisht ishin 2 raste, të cilat ishin raste të importuara, domethënë nuk ishin raste autoktone, edhe ishin di persona të cilët ishin të infektuar me COVID-19, edhe erdhen nga Italia në Dibër, nga se një pjesë e Dibrës, domethënë të ritë jenë edhe në diasporë, domethënë që i kemi jenë edhe në Evropë e posaçërisht në Itali. Atëherë kjo sëmundje për Republikën e Maqedonisë së Veriut edhe për Ministrinë e Shëndetësisë edhe kompetentët faktikisht nuk ishte sëmundje e panjohur, nga se ajo veç ishte paraqit në disa vise të botës edhe ishte në karakterin pandemik, mirë po për kushtet tona ishte domethënë një virus ose një përvojë shumë e re. Kështu që u alarmuan kompetentët, domethënë institucioni për shëndet, për mbrojtjen e shëndetit publik, Ministria e Shëndetësisë në nivel të spitalit të përgjithshëm që e kemi këtu, edhe u mor iniciativë nëpërmjet këshillit të krijohet, domethënë ajo shtabi operativ ose shtabi i krizës, i cili u vu në menaxhimin e kësaj situate. Po të tregoj drejt, domethënë kjo ishte një përvojë e re për komunën e Dibrës, për qytetarët, për Ministrinë e Shëndetësisë, ishte një përvojë e re, ishte një faktor ose një krizë masovike kështu, e cila ishte edhe e panjohur për shkencëtarët deri në atë kohë, edhe nga se u përhap në numra të konsiderueshëm, Dibra u vu edhe atëherë në 12 mars u vu edhe në karantinë një mujore. Me qëllim që të mos përhapet në vise të tjera, edhe që brenda Dibrës domethënë të ndërpritet ai zinxhiri i transmetimit të virusit. Ndërkohë, çfarë ndryshime ka dhe çfarë ka ndryshuar kjo sëmundje? Po, prej atëherë domethënë ne veç tash kemi, si më thanë, një përvojë me menaxhimin e kësaj sëmundje, edhe shumë faktorë domethënë njihen, si në aspektin domethënë epidemiologjik, ashtu në aspektin diagnostik edhe në mjekimin ose në jo shërimi, po në preventivën e kësaj sëmundje. Ne në atë kohë kishim ato masat e përgjithshme epidemiologjike, që do të thotë dezinfektim të rrugëve, dezinfektim i institucioneve shëndetësore, izolimi, mbajtja e maskave, mbajtja e higjienës personale. Kurse tash në këtë kohë veç ata i kemi të diferencuara në kuadër të spitalit të përgjithshëm Dibër është formuar Covid qendra, ku tash persona të sëmur me COVID-19 jenë të izolu edhe trajtohen ashtu siç e parasheh protokolli. Sa raste keni aktualisht? Aktualisht tash në Dibër jenë 10 raste aktive. Para një muj kishim një javë, domethënë asnjë rast nuk kishte, edhe sikur duket sëmundja ka tendencë të bie domethënë në shifra më të ulta. Mirë po, kësaj sëmundje këtij virusi nuk i diheshte, domethënë ecuria, domethënë ndoshta do të vjen një moment kur shifrat zvoglohen, po vjen një valë e dytë e cila përsëri çon në rritjen e shifrave të sëmurëve. 4 raste jenë të hospitalizuara në qendrën për Covid, edhe kurse 5 raste, sipas informatave të spitalit të përgjithshëm, mjekohen në mënyrë ambulatore ose në mjekim shtëpiak. Desha të ceki se në këtë drejtim është marrë edhe ndërtimi i një Covid qendre në iniciativë të Ministrisë të Shëndetësisë në bashkëpunim me komunën Dibër është ndërtuar, domethënë një qendër speciale Covid qendër për trajtimin edhe diagnostifikimin edhe për trajtimin e të sëmurëve me COVID-19. Para disa kohësh kishim edhe një donacion nga ndërmarrja për prodhimin e gipsit Knauf, e cila bëni një donacion për spitalin përgjithshëm Dibër për vendosjen e oksigjenimit qendror. Domethënë ku pacientët tash nuk do të trajtohen me anë të bocave të oksigjenit, po oksigjenimi do të jetë në mënyrë qendrore. Edhe kështu që ne veç kemi formuar një rend pune, një disiplinë, një përvojë për trajtimin e kësaj sëmundje. Rastet e randa, të cilat mendojmë se nuk mund të menaxhojmë, normalisht i transportojmë në qendrat më të mëdha, domethënë në Shkup, në klinikat më të perfeksionuara. Atëherë, sa ka ndikuar pandemia tek gurbeçarët, pasi Dibra njihet si një qytet me plot gurbeçi, dhe ardhja e tyre është më e shpeshtë apo më e rralluar? Shkaku i situatës normal. Po, në përgjithësi, domethënë, kriza me COVID-19, e cila
ja që 6 muaj, novitet desha të cek që është edhe vakcina tash, ka filluar vakcinimi, veç ka filluar në qytetin e Dibrës e personeli shëndetësor të cilët janë të përballur direkt me të sëmurën me COVID-19. Në përgjithësi, kriza me COVID-19, do të thonë, ishte një krizë e cila ndikoi negativisht në zhvillimin edhe mbarvajtjen e punës të komunës, edhe në përgjithësi, do të thonë, të kvalitetit të jetës të qytetarëve tanë. Kështu që shumë projekte të komunës, për shembull, u anuluan afatet e aplikimit të projekteve. Ne për shembull duhet të verën që shkoj të kishim shumë projekte, realizimin e shumë projekte të cilat kanë të bëjnë me infrastrukturën, me ujësjellsin. Mirë po ato u anulluan edhe fondet e atyre, të cilët janë fonde me participim edhe të komunës, po janë të pushtetit qendror, u përdorën për COVID-19. Tash presim që në këtë verën e ardhshme ato përsëri të reaktivizohen edhe besoj se do të realizohen me sukses, mirë po jenë gjithmonë me vonesë. Ardha e gurbeqarëve ka qenë shumë e reduktuar, në kemi pas atë ne verën Dibrane, ku kishim edhe aktivitete sportive, aktivitete kulturore, që nëpërmjet këtine aktiviteteve kanë levërdi ekonomike edhe subjektet ekonomik të cilët veprojnë, hoteleria, restorantet, mbajtja e dasmave, u anulluan të gjithë terminet, edhe kështu që ardhja e Dibranëve ose e mërgjimtarëve ka qenë në numër shumë të reduktuar. Mund të them një deri në 10% ardhja e tyre ka qenë, 90% të Dibranëve nuk kanë ardhur. Mendoj se në përgjithësi COVID-19 ka ndikuar negativisht në zhvillimin e komunës tonë, po edhe të qendrës Zhupë, nga se ne jemi një rejon, një shtab krize i menaxhon, edhe presim që tash me këto përvojat e reja, ne veç kemi filluar tash që të aktivizohemi me mbajtjen e protokoleve të ndryshme, me mbajtjen e maskave, distancët, këtë dezinfektimit të duarve, edhe mbajtje e higjienës personale. Ne tash zhvillojmë aktivitete, nuk i ndërpresim, po normal me masa restriktive. Ju, sekretari komunës, në thoni atëherë si është situata ekonomike e qytetarëve të komunës së Dibrit? Po në përgjithësi, si që ceka edhe më lartë, ka qenë, COVID-19 ka qenë një goditje rande ekonomike për subjektet ekonomikë të cilët veprojnë në qytetin e Dibrës. Kështu që megjithëse masa qeveritare, paketet qeveritare të cilët ndihmojnë ndërmarrjet ekonomike, kanë qenë, në rregull të paguara, kanë qenë, ndoshta jo të konsiderueshme, mirë po për përballimin e krizës kanë qenë të mjaftueshme. Mirë po nuk është ajo që duhet të jetë, ka mundur edhe më keq të jetë, por besoj se qeveria në përgjithësi e ka menaxhu punën mirë duke pas parasysh të gjithë kushtet, edhe ekonomike të këtij shteti, kushtet edhe ekonomike, edhe buxhetet e komunës, të pushtetit lokal, në përgjithësi, mund është edhe më keq. Tash është, nuk është ajo e shkëlqyer, mirë po mendoj se shumë subjekte ekonomike ka mundur që të përballojnë këtë krizë, normalisht me disa ndihma, për shembull komuna e Dibrës, pagesën e taksave të cilët i marrim komunale, i kemi anulluar që të pagohen në një kohë më të mirë kur ata kanë mundësi. Kështu që kemi dhënë mundësi subjekte ekonomike që ata të restartohen edhe të mos mbyllen, të mos falimentojnë. Si kanë qenë aktivitetet kulturore gjatë kësaj periudhe? Po aktivitetet kulturore ne kemi, si me thanë, një paket të aktiviteteve kulturore, sidomos në sezonin e verës që shkoi. Tash kjo verë shpresojmë që të mos kemi më Covid edhe të jemi në të ketë një si me thanë, një ma shumë aktivitete në mas, ato të cilat ne i kemi tradicionale, si në sport, si në kulturë. Për shembull ne Odën Dibrane sot si vjet nuk mundëm të ta mbajmë, gase në atë kohë ku duhet të mbahet Oda Dibrane, që është një aktivitet shumë i rëndësishëm kulturor, në aspektin e kulturës, në këngë, në këto traditat e Dibranëve, nuk u mbajt, nga se në atë moment kishte në fuqi protokolli, ishin të ndaluar këto aktivitet. Ne mundëm që të mbajmë edhe dramën shqiptare, festivalin e dramës shqiptare në Maqedoninë e Veriut, edhe ajo u mbajt, kishim këto bilbilat e Korrabit, të cilat gjithashtu u realizuan, edhe kemi pas disa botime të disa librave, ekspozitave, gjithmonë në këtë drejtim është edhe sporti,
më aktiv ka qenë, domethënë, klubi i karates. Cila është porosia e kryetarit të komunës së Dibrës për qytetarët e vet? Po porosia është kjo, që neve duhet secili ta kryejnë punën e vet për të cilën është i thirrur. Po në disa principe, që të ketë qëllim të mirë, edhe të jetë transparent se çka punon, edhe të jetë punëtor, ta respektojmë domethënë punën. Në qoftë se secili prej nesh e kryen këtë punë, edhe këtë obligim që e kemi marrë, si mjeku, si inxhinieri, si administratori, si bujku, të gjithë e kryjnë punën ashtu siç duhet, atëherë ne do të kemi një ardhmëri të sigurt. Edhe krijojmë kushte të mira për mos hikjen nga ky qytet. Domethënë të hiqet ajo stigma e cila vazhdimisht dominon në Dibër, që në Dibër nuk rihet. Jo, në Dibër rihet edhe mund të punohet nëse të gjithë jemi transparent, edhe jemi të sinqert, të paktën me fëmijët tonë. Edhe besoj se komuna Dibër, unë si kryetar, si përfaqësues i administratës të komunës Dibër, jem i hapur për çdo bashkëpunim, për çdo aktivitet të cilat shkojnë në drejtim të mirës, edhe jo në të keqes. Duke mos pasur parasysh as dallimet partijake, as dallimet racore, as dallimet gjuksore. Urdhënoni të bashkëpunojmë për këtë Dibrën, të cilën ne e kemi ëndër.